Tashmë shtuesa drejt fundit sezoni i bronicave të egra, një nga bimët mjekësore më të kërkura që pushitet edhe në tregun angushimor të qytetit të Kuksit, por ndryshe nga fillimi i sezonit, tashmë ka ulje të çmimit në 700 lek për kilogram. Mbjesht biset, mbjesht koleksionet, ka dhe mbjesht me... Ka shumë bjesh edhe. Dop se ka pa thatësire, dop ka qenë prodhimi. Dop ka qenë prodhimi, dop ka qenë çmimi si vjetë malisht. Sa shtrek tu? Pa malisht. 800 lek, 700 lek. Interesi i konsumatorve për bronicën e egër të bjeshkëve për këtë sezon nuk ka munguar për shkak të ulljes së çmimit. I kërkën. E ka, sa një gjonë që është bio. A një gjonë që... Asë si qëtë plekimik, asë si qëtë asë një gjonë, e ka bunë baballa. Kështë e janë dhe mërë njëmë, shënë të atën më të tjenë, që... që shme tonë, që ose i hitë në thonë, nja e thajmë, që që nuk shqitët e thajmë e shesim më të tjetë thonë. Për mbledhjen e bronicës, shpeshherë ju duhet angazhimi gjithë familjes, e vështyrë mbetet dhe në gjitja në bjesh, ku dhe rritet kjo bimë mjekësore. Unë e ndanë me shoqen e me dy fëmijë. A vështirë me shku dhe aty ku janë bronicat? Mos ashtu unë. Sa orë të bje mejtë? Dy orë. Dhe ku për të shkuat? Dy orë të esë. Pra pa në gjatë ditës të mdje, se Arlis është të mdje ma shumë, po. Gjatë ditën jetë në levizje. Në fillim të këti sezoni, ku dhe njësi mbledhja e bronicave të egra, kjo bimë mjekësore, ushit me 1.000 lek për kilogram, ndërko ka një ullje me 20% të çmimit.